Rikthehemi në studio të nderuar shikues, janë të shumë pensionistët në këto momente të vështira që po kalon në vend ynë, të cilët janë shprehur të shqetësuar lidhur me pensionet e tyre. Kam në lidhje të drejtë për drejtë në këto momente via Skype Lart Duraj, drejtorin e Postës Shqiptare. Përshëndetje zoti Duraj, shpresoj të jeni mirë. Përshëndetje. Shërbimi juaj në këtë periudhë është shumë i vyer për pensionistët. Si po procedohet me shpërndarjen e pensioneve? Është e qartë, sipas urdhrit të qeverisë, Posta Shqiptare po shpërndan çdo pension në adresë. Është një proces i cili është kompleks, kërkon kohën e tij, por deri tani numrat tregojnë që gjithçka po shkon mirë. Nga rreth 500.000 pensione që merren normalisht në një muaj në Postën Shqiptare, 427.000 tashmë janë marrë pensionistët. Jemi në numrat normal dhe besojmë që deri në fund të muajit gjithçka do mbyllet sipas grafikut dhe parashikimit. E zoti Duraj, megjithatë ka disa pensionistë që ende ende nuk janë shërbyer dhe e thënë drejtën kemi disa lloje ankesash, por kryesisht vinë nga pensionistët të cilët banojnë në zona të ndryshme nga ato që kanë gjendjen civile. Kemi një ankesë konkrete nga Patosi për një zonë që banon këtu ta zonë Tiranë në Don Bosco. Në këtë rast është e pamundur që Posta Shqiptare pa një proces shtesë të dërgojë pensionin në shtëpi, pasi zyrtarisht e ka emrin në Posta e Patosit. Kemi ofruar një proces shtesë që quhet cash to cash në këtë rast, ku personi i autorizuar nga familja mund të shkojë në postën e Patosit në këtë rast, t'i dërgojë lekët, të jap adresën e zonjës konkrete ku jeton në Don Bosco dhe Posta Shqiptare pastaj do t'ja dërgojë në shtëpi në këtë rast. Ose do paraqitet dikush që t'i jap adresën nëse ne nuk e kemi adresën e personit dhe gjithashtu një lloj do veprojmë dhe dërgojmë në adresë. Pra kjo është zgjidhja e problemeve. Është kategori e madhe pensionistësh. Kjo është zgjidhja e problemeve që mund kanë patur me adresat pensionistët. Po, kjo është për atë kategori të cilët janë një numër jo aq i madh, por gjithsesi i konsiderueshëm, të cilët banojnë diku tjetër dhe gjendjen civile e kanë në një vend tjetër. Pra, për postën shqiptare ai është pensionist i Patosit në këtë rast dhe jo i Don Boskos praktikisht. Krahas pensioneve, çfarë shërbime të tjera po kryen Posta Shqiptare? Atëherë, në këto ditë vështira ne nuk kemi ndaluar veprimin ton edhe për veprimet e tjera. Zyrat tona janë të hapura sipas orarit zyrtar të qeverisë për pagesën e të gjitha utiliteteve të tjera, që do të drita, ujë dhe sidomos tatimet. Gjithashtu dërgesat vazhdojnë, Posta Shqiptare këtë ka detyrë kryesore të shërbejë pra me dërgesat postare. Qoftë brenda vendit, qoftë edhe jashtë vendit, ne bëjmë një updateim të listës së atyre vendeve që pranojnë dërgesa në shërbimin tradicional postar, sepse lista e vendeve është ulet dhe ngrihet numri i tyre pasi në varësi të politikave të brendshme që ndjek secila qeveri. Por gjithsesi për secilin vend ne gjejmë mundësi dhe burime alternative për të dërguar dhe për të vijuar dërgesat e tyre. Gjithashtu për të ardhur ndihmë jo vetëm pensionistëve, por kujdo ne kemi ofruar shërbimin e ri, e lançuam dje që është cash to cash on delivery, që presupozon që kur dikush do të ndihmojë një familjarin e vet apo babai student apo të binë e tjera, nëpërmjet Postës Shqiptare mund të depozitojë sasi të caktuar të hollash dhe nëpërmjet sistemi ton, ato do të venë adresë duke bërë që asnjë mos të dalë, sidomos të moshuarit mos të dalin nga banesa kur të vi puna për një gjë emergjence siç mund të jetë keshi në këtë rast. Madje edhe për ata shqiptarë të cilët kjo situatë ka gjetur jashtë vendit tyre, nëpërmjet Eurogiro Supermarket ne kemi një sistem të dërgesave me kosto relativisht të ulta, të cilat mund të përdoren nga ata dhe nëpërmjet zyrave tona e kanë mund të pyesin se si operohet më tej. Zoti Duraj, çfarë masash keni marrë ju vetë për të mbrojtur stafin tuaj? Masa mbrojtëse të postierit janë vërtet shumë të rëndësishme, jo vetëm për shëndetin e tij, por për shkak se natyra e punës së tij e bën që ai të jetë, le të themi, der më der dhe me moshën e tretë. Dhe në fokusin tonë është kujdesi maksimal. Secili prej punonjësve tan e ka tre mjete bazë që janë dorezat, maska dhe dezinfektues.
të paktën për momentin këto tremase janë ndjekur nga ana jonë, si dhe dezinfektimi të gjitha ambienteve tona ku punohet sportereve të gjitha me radhë. Ju thatë që shërbimi postar vazhdon normalisht. Si keni proceduar me pakot për shembull që vijnë nga shteti italian? Të thashë njërë, varet nga politikat e se cilit vend, shteti italian, posta italiane në këtë moment nuk vijon me Shqiprin pasi dërgesat vijnë me kargon e avionve të madhë, të pasagjerve, që në këtë rast aji është i blokuar. Por në shtetin italian mund të vjen nga Shqipëria në përmjet burimeve alternative, pra mund të zgjidhen në kompanit të tjera të nënkontraktuara. Gjithashtu, përsa i përket pakove që vijnë nga shteti italian, zakonisht ato janë nga kompanit private të cilat kanë rjetin e tyre të avionve. Por në përmjet postës italiane, normalisht nuk vijohen dërgese nga Italia, për momentin. Apo respektohen rregullat e higjienës sanitare, pra e masave të ndërmarra nga qeveria në gjitha pikat e postës? Unë shpresoj dhe lutem që ato të respektohen në mënyrë rigoroze. Nga kontrollet që kemi bërë, në përgjithësi kemi vërejtur që ato respektohen. Por ka dhe rastet veçanta kur janë marrë masa ndaj personave që nuk kanë respektuar si që duhet. Me gjitha të, unë besoj se ndërgjegjësimi jo vetëm i punojësve tanë është në nivel të kënaqshëm, pasi është gjë shumë e rrezikshme. Sidomos për ata punojës të cilët janë në kontakt të vazhdueshëm me kategoritë të ndryshme të popullatës. Është interes në tyre primar njërë që të marrin këto masa. Besoj se janë okej deri tani. Mirë. Nëse ju do kishit në fund një mesazh për gjithë pensionistët? Atë mesazh që japin të gjithë është qartësisht stresa me rrezikuar dhe të paktën për sa i përket pjesës sonë të postë shqiptare nuk do të japim asnjë arsye për të dalë nga shtëpia, asse dhe një lloj arsye. Madje ne kemi filluar që sot një kontakt edhe me farmacitë e ndryshme që për sa i përket listës së barnave të ofruara nga shteti, pra të rimbursueshme, të cilat kanë një kod që gjeneron sistemi, nga posta shqiptare të ofruat dërgimi në adresë. Pra, për dy gjërat kryesore, që janë pensioni dhe barnat, shpresojmë që të ofrojmë një paketë të plot dhe të aletësojmë sa më shumë të jetë mundur qëndrimi në banesë, sidomos me këto dy gjëra kryesore. Unë e kam thënë njëherë, dua që siç dua që për fëmijët e mi të rriten me gjyshër edhe për shumë e shumë kohë, uroj që edhe për çdo fëmijë apo nip ta ketë gjyshin e tij. Por më shumë u them gjyshërve, bëni çmos që t'i gëzoni dhe t'u jepni sa më shumë dashuri fëmijëve tuaj, qëndroni në shtëpi, ju lutem, respektoni çdo gjë. Posta shqiptare do bëj maksimumin e saj që për sa i takon dhe jo vetëm të jemi pranë jush. Ju përmendët shpërndarjen e barnave, mjaft me interes është kjo, çfarë mund të na thoni diçka më shumë? Është kohë e vështirë dhe normal që ne përpiqemi të jemi sa më pranë njerëzve. Është një diçka e re që ne e menduam dje kur bëm mbledhjen e fillimit të javës për të përcaktuar strategjinë tonë afat shkurtër dhe konsiston në komunikimin me secilën farmaci dhe secila farmaci me postën, pra në këtë rast është një interes i dyanshëm, ku ne të marrim përsipër dërgimin e adresë të atyre barnave të cilat janë të rimbursueshme, pra që gjenerohen nga sistemi jonë shëndetësor, që ka një kodin e veçantë tyre, që si thua pensionisti tashmë e ka një raport me mjekun e familjes dhe dihet që ilaçi është për një person të caktuar. Është një diçka që ne kemi filluar që sot bisedimet dhe shpresojmë që ta konkretizojmë ditën në vazhdim. Zoti Duraj, faleminderit. Faleminderit për këtë lidhje që patëm bashkë. Unë ju uroj punë të mbarë. Faleminderit dhe për mundësitë që më dhatë për të komunikuar me pensionistët sidomos. Faleminderit.